Lere. Lere se më ka ngel hatër me të dyja palët, ë. Më ka ngel hatër me ju që bëni gati vezët aty në parlament, mos më thoni gjë mua, ë? Po të paktën të iki unë se ngele aty në mes. Po këta që më quajnë koleg mua. Më quajnë koleg, ca dolën para, ca majta, ca djathta, ca s'i pash nga ikën fare. Ore, nga dolët, kjo është pyetja ime. Nga dolët. E mua më latë aty. Po shokët për këtë ditë duhet. Mirë, mirë. Edhe mos u trembni aq shumë, ore. Se e verdha e vezës vetëm luçidim i jep kostumit, nuk të bën gjë të keqe. Hajde, po gjithsesi nuk e harroj këtë që më latë aty brenda. Do shohim kush nga kolegët e mi është shok i vërtetë. Hajde, mend për herë tjetër. Ta të pash thashë, erdhi. Rruga kryesore, ë? Po. Nga duhet dilja, nga rruga kryesore. Po. Kujdes me këto vezët se nuk hiqet era një e vezës dhe ajo e verdha nuk hiqet. Mos dëgjo ça thotë Erion Braçe, veza hiqet. Kështu thotë Erioni, nuk hiqet? Hiqet, pastrohet. Le që e verdha i jep luçidim një herë. Ke të drejtë. Pastrohet veza. Për mua dilni vetë bëhuni me vezë sepse jep vetëm luçidim. Mirëdita, mirë? Si je ti? Ça t'i bësh të duhet lidhësh biçikletën se kishe ikë, po... S'të ndjek as fati. Hajde, s'ka gjë. Ti, t'isha, t'isha në vend të isha fut me biçikletë sot brenda. Ju kur e mbyllni, ta mbyllim bashkë. Nga dolet premte se a je mirë se u bëna merak, sinqerisht. E, po pse i bën ato deformimet kur është jo po ngatrroj Ore, nga dole, nga dole. Ngatrroj derë. Nga dole të premte. Pse ngatrroj derë? Këshill. Veza, veza, këshill, veza nuk është kurrë e keqe, se është luçidim për kostumin. Mos ju shmangni vezëve mër burrë. Po është luçidim për kostum, pse i ikni vezëve? Pse i ikni vezëve? Se është luçidim për kostumin, më dëgjo mu. Mirëmëngjesi. A jeni mirë nga e premtja, vetëm për këtë kam ardhur për të interesuar për shëndetin. A jeni mirë, a keni qenë mirë? Nga dolët të premte, nga cila derë? S'e man mend, ë? Veza më dëgjo mu është luçidim i mirë për kostumin. Përshëndetje. Si je? Interesohem se a patët problem të të premten me ato vezët. Mos u intereso. Unë isha në Bruksel, po ti s'e ndjeve mungesën time në Kuvendi? Në fakt ndjeja një boshllëk, po thash je o ti o Zegjine dhe nuk po e ndaja dot. Unë kam qenë, se unë ta jap pak më shumë. Ti je boshllëku im? Mirëdita, si je? Mirë? Për shëndetin tuaj kemi ardhur sot se ajo e premtja ishte tmerr, domethënë, ashtu si ju bën, jo, që ju bllokun atje të premten. Nga dole të premten, drejt, majtas, djathtas, nga cila dalje e parlamentit? Nga cila dalje e parlamentit dole të premten? Nga dola unë. Jo, mua s'më thoni, prandaj erdha të pyes. Unë marr vetëm burim kryesor, nuk merrem me burime të tjera. Andej nga dolën të gjithë. Ku dolën të gjithë? Ca dolën majtas, ca djathtas, ca. Po me tjerë unë them vetë. E, po si më ne jemi gati kolegë tani më lat mua brenda, dolët vetë nga të gjitha anët mua më lat atje. Më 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 bllokuat aty. Pse s'më the mua dilin? Po ma ke dhënë ti numrin mua të të marr? E, e kam seriozisht. Ë? Po do të bëj zile. Prit, mos hyr. Prit. Hajde. Sa e ke numrin? 69. 69. 20. 20. 50. 50. 70. 6. 6. Hape tani ta tregojmë një herë, ta tregojmë. Ke cila nga dy telefonat e ke? Te kush duash ti e kam. Ë, po ke ke njëri e ke këtë numër. Tregoje që para kamerës kur të bi telefoni. Ua, shiko tregoje më që ka. Tregoje, tregoje, tregoje. Kalofsh mirë dhe ti bëre punën. E, për çdo gjë, dëgjo. Shiko pak. Për çdo gjë e di ti, unë jam me ju, por s'e bëj se jam me ata. Po, me ju Për çdo gjë flasim. Edhe ti me ne je? Po. Në 7 presim atje. Ku? Ja këtu përpara. Bëj një komision mas dite, e shohim, a, a do hyni dot? Ë? Kostumin ku e shplave ke ato banjat e bënjës? E. Se s'është më as ujë kurativ, e keni ujë lumi tani, si ja bëni? Ashtu, ë? Jo, jo, e verdha e vezës luçidim, nuk është pis. Po janë të rrezikta tani. E verdha e vezës jep shkëlqim, ky thotë pis. Prandaj njeriu nuk vlerësohet kurrë nga kopertina. Kujt ia merrte mendja që miku më i mirë që unë paskam pas në parlament, kolegu më i mirë, ishte Tërmet Peçi. Kishe hall tha, më bëre telefon. Ma mbylli gojën, s'i bëra telefon, se do ta pyesja. Po. Alo. Hamo. Në 7, ë? Siç e lam. Merr ca shokë që Ika, ika ndaj se personale këto. Ik, ik, hajde. Ha Tërmet. Në 7. Pa merak vlla, shifemi aty.